Mirë se vini në Golden Truth Tarot shtrenjtë të mi, për para se të filloj leximin për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website-i im në www.goldentruthtarot.com mund të gjeni stolit me kristale dhe gurë të çmuar 100% natyral të cilësisë më të lartë. Aty mund të gjeni byzylyk, mund të gjeni unaza, mund të gjeni varse, vëth, por edhe setet të tila me vëth dhe me byzylyk, të gjitha vinë të paketuara në këtë kutin e bukur të artë me një fjongo të zezë sipër dhe kryojnë kështu një dhuratë perfekte për veten tuaj ose për dikë special në jetën tuaj. Të gjitha dërgesat bëhen në çdo vend të botës, prandaj mos hezitoni, aty mund të gjeni tek website-i edhe tarot e para shqiptare, bashkë me librin që ju shpjegon se si të lexoni vetë tarot dhe orakullin e kristaleve që ka shumë informacion mbi vlerat dhe cilësitë e gurve dhe kristaleve të ndryshëm, kur duhet i përdorim, por ju mëson edhe se si të lexoni vetë letrat e orakullit. Prandaj, nëse jeni të interesuar, këto dy produkte mund t'i gjeni edhe në Amazon.com ose në Etsy.com. Ju falenderoj shumë dhe tani letë fillojmë me leximin. Dua të uroj të gjithë personat e shenjës së Virgjëreshës që kanë lindur në muajin shtator, gëzuar ditëlindjen, ju uroj shëndet, dashuri dhe shumë suksese në çdo fushë të jetës tuaj. Dhe tani, le të fillojmë me parashikimin e këti muaj në javën e parë të shtatorit. Shikoj që në punë do të ndiheni mjaft mirë, do të ndiheni të vlerësuar, kolektivi ju respekton, prorët ju respektojnë, dhe do t'ju jepet edhe një mundësi shumë e mirë për të treguar se sa të aftë jeni. Mund t'ju japin një detyrë që duhet të trajnoni ndoshta personelin e ri, apo mund t'ju jepet një projekt të caktuar ku do t'jeni si personi kryesor që do të menaxhoj një grup dhe aty keni mundësi të tregoni aftësit tuaja profesionale, aftësit e leadershipit, se sa të aftë jeni në komunikimin me të tjerët. Me gjitha të jeni në rrugën e duhur për të arritur në një pozicion më të mirë, diku në një shkallë më lartë, sepse të gjithë, si që thash, qoft nga e prorët, qoft nga kolektivit, të gjithë ju vlerësojnë për shkak të reputacionit që i keni krijuar vetes, duke u treguar shumë korrekt me të gjithë, duke bashkëpunuar me të gjithë, duke mbajtur një frymë shumë pozitive në ambientin e punës. Në fakt, kjo është edhe java më e mirë, Virgjëresha, për ju, sepse kemi dhe një hënë të re me datë 3 shtator pikërisht në shenjën e Virgjëreshës. Dhe energjia e hënës së re gjithmonë na bën thirrje që të bëjmë një ndryshim, që të fillojmë diçka të re, një cikël të ri. Dhe energjia juaj lidhet me punën, lidhet me rutinën tuaj të përditshme, lidhet me shëndetin. Prandaj bëni diçka për ta bërë punën sa më praktike, sa që t'jeni sa më të organizuar dhe rutinën e përditshme, sepse ju e keni në mënyrë të drejtë për drejtë atë lidhjen mes shëndetit dhe stresit dhe ngarkesës në përditshmëri. Prandaj që t'i keni gjërat sa më të lehta, mund të bëni një plan gjatë javës që të gatuani, të keni një plan që nga hëna në të premte për shembull do të gatuani këto ushqime, mundet edhe të përgatisni për para kohë, që t'i keni gati kur të vini kur të ktheheni nga puna apo për ta marrë me vete në punë ushqimin, mund të pastroni ambientin e punës, nëse punoni nga shtëpia, të bëni ndoshta edhe një ndryshim, të vendosni lule apo diçka tjetër, që të jetë ambienti më i këndshëm. Nëse punoni nga një zyrë dhe keni një ambient që është keni tavolinën tuaj apo një pjesë, një zonë të caktuar që është e juaja, mund të bëni një ndryshim aty për aq sa ju lejojnë zbukurime apo thjeshta organizoni që të jetë sa më funksional ambienti, mund të pastroni pjesën e makinës, çfarëdo qoftë ky ndryshim i vogël për ty në mënyrë specifike, do të jetë diçka që do të ndihmojë që të kesh një balancë më të mirë në mënyrë që të eliminosh stresin, sepse për ju në momentin që keni stres në punë, që keni ngarkesë,
që keni volum, me njëherë ajo shfaqet pastaj tek pjesa ushqimit, hani më pak, apo hani në orare të ndryshme, diçka të shpejt, edhe kjo mund t'ju kryojë pastaj probleme me inflamacionin, me pjesën e tretjes, nga ajo pastaj kalon, sepse kur kemi probleme me sistemin tretës, kalon në gjithçka, në pjesë të tjera të trupit, edhe vlerat ushqimore nuk i marrim ashtu siç duhet e krijohen shumë shumë probleme të ndryshme. Prandaj sa më të organizuar që të jeni, që të keni një vakt specifik, edhe një vakt të mirë menduar, që të keni protein, të keni edhe çdo ditë të keni një frut të caktuar apo çdo ditë të keni një perim, diçka që të jetë gjithmonë e balancuar dieta, do t'ju ndihmoj vërtet shumë në këtë kohë, sepse shikoj që në punë jeni mirë, ajo koha që shpenzoni me anëtarët e kolektivit e gjithçka, por në jetën private, në momentin që shkputeni dhe jeni vetëm, ju shoh të mërzitur virgjëresha. Dhe këtë shikoj një situatë ndryshme për persona të ndryshëm, për dikë mund të jeni në një marrëdhënie në çift, por nuk keni mjaftueshëm kohë me njëri tjetrin. Mund të keni orare të ndryshme ku ju punoni gjatë ditës ose partneri punon gjatë natës dhe pastaj nuk shpenzoni kohë sa duhet apo jeni gjithë kohës duke u kujdesur për familjen, për çështjet të tjera dhe nuk keni mjaftueshëm kohë për ju të dy në çift. Shikoj për të tjerë mund të jetë një situatë ku jeni në një nga ato marrëdhëniet që nuk janë të qarta, ku prisni një shenjë, po shenjat vijnë, po nuk e kuptoni çfarë do të thotë ky person, mund të jetë duke u parë pjesën e storit apo të rrjeteve sociale, shikon se çfarë bëni, mund t'ju jap një like, por nuk ju dërgon mesazh apo nuk ju kërkon që të dilni, që të shpenzoni kohë me njëri tjetrin. Ndërkohë për virgjëreshët që janë single, që jeni beqar për një kohë, ju shoh një situatë ku keni filluar tani të bëheni shumë pesimist në lidhje me dashurinë, me ndjenjat, sepse thoni nuk kam fat, nuk po mecën asgjë, dhe ju pëlqen të shpenzoni kohë në punë, sepse sa më shumë të jeni të angazhuar, nuk keni kohë të mendoni për këto gjërat e tjera. Koha që shpenzoni vetëm ju ngarkon me shumë mendime të ndryshme. Dhe të gjitha këto mendime do të arrin në një pikë kulminante ku do të keni një moment shpërthimi në javën e tretë. Të gjitha shenjat do të jenë në fakt shumë emocional në javën e tretë sepse kemi energjinë e eklipsit të hënës së plotë. Hëna e plotë gjithmonë nxjerr atë anën tonë emocionale, nxjerr në sipërfaqe shqetësimet që kemi, dyshimet që kemi, frikrat që kemi, por kur është eklips, është e vjetë fishuar si energji, do të ndodhë me datë 18 dhe në shenjën e pershive. Dhe do të kemi një moment ku do të thoni, unë jam ajo që bëj për të tjerët, apo unë jam personi që gjithmonë ju shërbej të tjerëve, ju gjendem pranë të tjerëve, kur kam nevojë unë mua s'më gjendet askush. Keni nevojë që dikush t'ju përkthejë, keni nevojë që dikush t'ju llastojë, keni nevojë që dikush të bëj të njëjtën gjë që ju bëni për ta. Kjo ju mungon virgjëresh. Bëjeni si prioritet në javën e tretë me patjetër të kujdeseni për veten tuaj. Të bëni diçka që ju bën të ndiheni mirë, të bëheni egoist edhe të bëni vetëm për veten në këtë javë. Mund të jetë një periudhë, një ditë ose që e caktoni, bëni një ndryshim, bëni shopping, shkoni në një spa, një trajtim për veten, për flokët, për lëkurën, për duart, për këmbët, çfarëdo qoftë, diçka që thua e bëj për veten time, që të ndihem mirë, që të ndihem rehat, që të marr pak nga e gjitha ajo koha në punë, sakrificat, paratë, gjithçka që jepni gjithmonë tek të tjerët, të kthehet përsëri tek ju. Jo më kot edhe nga orakulli i kristaleve, kristali për ju, për muajin shtator, po mund ta përdorni në çdo kohë, është lapis lazuli dhe mesazhi thotë sytë tua shohin të vërtetën. Merr një vendim racional dhe ndiq intuiton. Lapis lazuli është guri i mbretëreshës, është guri që përdori shumë nga Kleopatra dhe në Egjiptin e lashtë, po shikoni ajo ngjyra blu që përdornin tek sytë, është pluhuri i lapis lazulit.
Dhe është një gurë që lidhet me mbretërinë, është simbol i fisnikërisë, është simbol i mençurisë, është simbol i balancës, i harmonisë, simbol i bukurisë. Gjithashtu është një gurë fantastik në momente kur duhet të flasësh, të tregosh ndjenjat e tua, të tregosh se çfarë ti ke brenda, por në mënyrë sa më diplomatike, në mënyrë sa më të qetë. Lapis lazuli është një gurë fantastik për këtë pjesë. Tek website-i im ju mund të gjeni këtë byzylyk me gur lapis lazuli. Mund të gjeni këtë byzylyk ose mund të gjeni edhe varset që janë po me lapis lazuli. Mund të porosisni online, dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës në www.goldentruthtarot.com, linkun e keni poshtë kësaj video dhe tek përshkrimi sigurisht. Lapis lazuli është një gurë fantastik dhe për të balancuar pjesën e emocioneve, të ndjesive, për virgjëreshat, sidomos për shkak të mendimeve të shumta që ju keni shpesh. Virgjëreshat kanë kaq shumë ngarkesë mendore dhe psikologjike sa vuajnë nga ankthi, nga stresi. Përdorimi i lapis lazuli ta mbash me vete, qoftë në ambientin e punës, qoftë në situata ku ti je duke biseduar me persona të tjerë, do të shprehesh dhe do të kesh një ndjesi sa më pozitive, sa më neutrale. Ky është një gurë fantastik që të ndihmon në këtë drejtim, që mos kesh këtë stresin edhe ankthin dhe qetësinë dhe të kesh pjesën e konfidencës, sepse shoh në javën e tretë që do t'ju mungoj pjesa e vetbesimit, do thoni çfarë nuk shkon me mua, pse njerëzit nuk bëjnë për mua ai sa unë bëj për ta, mos unë nuk jam mjaftueshëm e bukur, atraktiv, çfarë nuk ka, çfarë nuk shkon me mua. Ktu është një nga pyetjet që do të keni në këtë javë. Po siç ju thash, merrni me sportivitetat të ndjesisë, sepse është diçka që të gjithë, është edhe efekti i eklipsit që do t'ju bëjë më të ndjeshëm. Por duhet me pa tjetër që ta thoni ku qëndron problemi, që ta shpreni për ato virgjëresha që janë në çift, sidomos, por edhe për virgjëreshat që kanë hatërmetje me persona të tjerë rreth tyre, është mirë që ta shpreni, sepse shohë që do të kthehet në mëri, në inat, në pse ky person s'më kupton, pse nuk e kupton që un kam nevojë për këtë gjë. Dhe jo të gjithë e kanë inteligjencën emocionale virgjëresha që të kuptojnë se çfarë, që të kuptojnë ato shenjat e mimikave apo shenjat e trupit apo ato gjuhën jo verbale. Jo shumë njerëz i kuptojnë këto gjëra. Duhet ti thoni, shikoj se un kam nevojë për këtë gjë, kam nevojë për këtë nga ana jote, duhet të ndihmosh më shumë në familje, duhet të kontribuosh më shumë, duhet të bësh më shumë këtë pjesë të detyrave të përditshme, është shumë për mua, fillon ndihmo ti në këtë pjesë. Pra duhet jeni sa më të qartë. Mos prisni derisa të mblidhni dhe të shpërtheni virgjëreshat si natyrë, sidomos femrat e shenjës së virgjëreshës, tolerojnë jashtë mase, mbajnë shumë, sepse nuk duan të konfliktohen me njëri, nuk duan të bëjnë fjale dhe durojnë, derisa vjen një moment që kur shpërthejnë, pastaj është kaq e akumuluar prej kaq shumë kohë sa nuk ka më kthim pas nga e gjitha. Për ta evituar këtë, flisni atë çfarë ju keni brenda në zemrën tuaj, në ndjesitë tuaja, dhe që të evitoni edhe këtë lodhjen e madhe dhe këtë mungesën e qetësisë, se shoh që nuk arrini dot të shijoni kohën që keni me personat, kohën që keni të lirë, nga që jeni kaq të angazhuar, nga që të gjithë varen nga ju për çdo gjë, të gjithë syt janë tek ju, të gjithë kërkojnë nga ju. E njerëzit kanë ndonjëherë tendencën vetëm për të marrë dhe harojnë të japin nëse nuk e kanë atë inteligjencën emocionale apo vetdijen dhe të duan dhe dashamirësinë për të ndihmuar edhe të tjerët. Pra, dhe ngrini zërin nëse ju duhet
sigur Lavis Lazuli ju a rekomandoj për këtë situatë, për ata që gjenden në këtë pozicion, por edhe për periudhat të tjera, sepse siç ju thash është guri i imbretërisë, është guri që lidhet me mençurinë dhe të jep energjinë e respektit, imponon edhe të tjerëve respekt të të vlerësojnë edhe të shikojnë me atë syrin e një personi që duhet vlerësuar dhe që duhet respektuar në momentin që ti e mban me vete, jo më kohë, po të shikoni edhe të gjitha pikturat, lashtat e kudo ngjyra blu e thellë e lapis lazulit është kudo në përvizatimet e Egjiptit të lartë, sepse përdorej vazhdimisht nga mbretërit dhe mbretreshat asaj kohe. Okej, Virgjëresha ju uroj një muaj sa më të mbarë, nëse ju pëlqeu ky lexim, ju lutem shpërndajeni edhe me miq dhe familjar të tjerë, më lini një like, një koment, e vlerësoj shumë, dhe bëni abonohuni tek faqja ime, bëni follow, subscribe, në mënyrë që mos të humbisni videot e radhës dhe ofertat të ndryshme që bëj për stolit me gur dhe kristale, por edhe për ofertat për leximet private. Më ndiqni dhe bashk do dëgjohemi në videot e radhës. Ju uroj gjithë të mirat, mirupafshim.